Korça blackout për 10 minuta, shkakin defekt në në stacionin e qytetit të Korçës. Gjithkohë që Korça ka rënë errësirë të plot, Lulicim Basha me mbështetjet e tij po bënte xhiro në pedonalen e qytetit. Në kusht errësirë, ka qenë detyruar të hyjë në një nga baret e këtij qyteti në pritje të ardhjes së energjisë elektrike. Thank you.